sidomos femrat i përgëzoj shumë 24 orë, veç në gjumë korean se janë të fletë, gjithmonë duken bukur, veshme bukur, ashtu edhe gjemë veshëm gjithë bukur, po doken bukur, po shkelqen, kom gjdo lavdat për ta sa mirë, po doken, shpin për majnë shumë pastër, kom vetëm... Cili është i preferuar i jëtë brenda? Po të preferu me në tim tash veçedin krejt, po unë i njof krejt... Edhe kjo është arsia që të kemi ftu sot në studio, jo për flokë... Lugati, se lugati në kam pëthuaj se jo se shok, e kemi edhe mikë të familjes, po e njof me shumë vite ka gati 2 dekada që e njof. Unë e kam edhe antarë tjertë, po thuaj se shumica, në Big Brother që janë, unë i njof krejt, i kam krejt shokë miqë, femrat i kam edhe klientë që janë aty, i njof gjitha, për mu janë krejt mirë, po aty në shpi, mu i me thonë se tash janë edhe ata blokun pak, edhe aj stresi, ku më dishka mujnë pak me te i kalu gjona të tyve, po mirë janë mirë. Si është gjoni jashtë shtëpis, me që vesë se keni në shqeqë? O tash, unë të thamë drejtë në gjoni, sërë kam njofë të njofë si njeri shumë mirë, njeri i dashë edhe kush se njefë, ka shumë njerëz që njofin. Kom vetëm fjallë njerë për gjoni, edhe menoj se gjoni është edhe lezeti shpis, është edhe lezeti publikut, vej vi që ka fitu publikun, se gjoni publikun e ka di, është atë sa di unë e për qmimin e do gjithë kush, pa marë prasysh ku i futesh një gare, do në shku edhe në finale, po gjoni gjithë moni interesën vishë publikun, menoj se publikun gjoni e ka fitu, tarveç kisha pas dëshirë se gjoni mu mui me mani stabilitet edhe me fillu rjetë shumë e ljusë.